të dhe një prej dy profesione tjera tuat që kemi me i shtjelu ma vonë, po më du më ndalë pak të muzika. I këndonë shumë dashni, ski, disa këngë që lidhen me dashnin, ose pak me vujtje, pak kështo. Ti për vete e ke gjej dashnin? Alo, ajo. Qa me bëhe këzonë që po i dojnë? Po i dojnë njerëzit të këngë edhe pse mos me i knu. Dhe thëtë, unë njësna nga ato SMS-a dhe nga ato mesajë që marrë gjithë dit nga njerëz që adhurojnë muzikën time. Unë akom gjej dashnin, ke pytja. Po, a je dashurume? Jo me rëtume me njerëz të mirë, jo me përmbushur emocionalisht edhe shpirtnisht. Kjo është e gjitha që më mjaftën. Kështu që nuk po di çamë thon tjetër. Na, po marrim drejt një parë. Kismetit kur ti vjen, po aty kur të vjen, dhe të vjen e hapim. Po, jam shumë e përmbushur, besoj jam shumë e qetë, se secili në jetë kalon në momente të këqija, edhe momente ndonjëherë dëmshurie. Mirë, po ja që jam në një pikë ku e falenderoj Zotin për gjithë gjërat që kam, për gjitha gjërat që po më vijnë, edhe që po se doj, thjesht akom shnetën gjithë bohën. Çka bën një dashni perfekte për ty? Një dashni perfekte në raport me do të thot me personin që do të kem jetën, po, partnerin që kemi pasur në kraj. Çka janë ato tiparet që ti i qunë si një partner ideal ose ato që veti që ty të bojnë me rojnë dashni kështu të vërtetë? Po, të jetë mbështetja ime emocionale, shpirtërore, sepse pa pasur një krah djathtë, do thotë në krahas emocioneve dhe gjërave shpirtërore, nuk mundesh me bo diçka. Unë kam sek që jesh do famën mundet me pas sukses nëse nuk e ka në krah një partner që të këshillon, që nuk paragjykon, që jep ide të mira për me pas një punë ose një biznes, do thotë profesionale dhe të mirë, kështu që tjetë mbështetje ime shpirtënore emocionale, tjetë i sinqerë, tjetë përkras ime, tjetë shok më spari, mandej partner, kështu që gjitha këto të kryzuara. A i kima e letë me i shkru ndjenjat, apo me folë për to, kur të jeme një lidhje, ose kur të jeme dikon që të po e dojnë si person, a je tip që ma shumë i flatë që ato, a ki ma që... Jo, valla, jam një tip ma shumë që i flasë, se sa i shkru ju në dhe më përgjësin pritoj me shkru SMS ose diçka me shushri ose kush dënë, kështu që nuk kam, dhe thot, në atë kuptimin mare, nuk kam turp t'ja shprej ndjenjat nëse e du dikon qoftë shoqe, shok ose njeri që mbon me unë i mirë, ose të falenderoj dika, dhe thot, nuk e kam problem të shprej falenderimet dhe mirësit që po mija pa ai person. Po afte, i përmande ma herë studimet në fizioterapi, qonë nuk isha besu ma herë është i prej këso ai fushë, një farë forme që ke investu në studimet në këtë fushë, edhe të njëtën ko e ke fillu biznesin tojnë që lidhet me modën, me veshjet, me kështu me rratë. Të regona pak për kohën e studimeve në fizioterapi. Që shka qenë si periut